1.5 milion euro ka sekuestruar policia tiranës të ardura që dyshojnë se kanë si burim aktivitetin kriminal. Betë fjalë për një shoqëri në fushën e trektis e krijuar nga italiani Stefano Lorenzi. shumë e konsideruesh me eurove është sekuestruar me vendim gjykate, por si funksionon dhe kjo skem për pastrimin e parave të pista. Stefano Lorenzi kishte krijuar prej kosh një shoqëri trektare në Shqipri. Kjo shoqëri në periudat të ndryshme kohore ka përfituar valut në euro nga shoqëri të huaja. Para transferoeshe në bankave të huaja në logarin bankare të biznesit që ishte kryuar nga Stefano Lorenzi. Eurot më pas transferoheshin në vendet të ndryshme, si Hong Kong, Kin dhe Itali, dhe në transfer të ashenoj, si kur bëj fjal, për pagesat të ndryshme që bëheshin nga biznesi italianit. Pikërisht, kjo form transfertash, të si pas policisë të tiranës, është bërë për të pasruar para që mund të vi nga aktiviteti kriminal. Stefano Lorenzi në bashkëpunim edhe me personat të tjerë, i fusin këto para në logari bankare të bizneseve, vetëm për ti legalizuar ato dhe që të mos zbuloheshin, por kjo skemë është zbuluar nga jetimi për pasrimin e parave që ka vendosur të sekuestroj shumën për 1.5 milion euro. Burime nga policia tiranë, stanë si Stefano Lorenzi, i shpallu në kërkim, është një emër një orë në Itali, pasi ka disa precedent për deklarata mashtruese dhe krime në pushën e tatimeve. Policia dhe prokuroria po etojnë edhe për personat të tjerë që janë pjesë e kësaj skeme.